shi që është një pedigjuzë të regullt, edhe zonja? Shera. Shera. I kemi të ka mërqëm, shi që është një djallë, në fakt ke qenë burë tash i djallë. Djallë, po, maj ripa. Ke qenë maj plot, maj... Po. Edhe tash ke njësë mu marë me gjemë e tjere tjere, po. Tatuaje pa fund, një ndërto e ka tatuajin me emrin e ATV-s. Po, edhe me emrin matë modin... ATV është një televizion gjikan, po... Tre vjetë, tre sot... Në dëgjom, ATV e ka tre vjetë, mirë po brenda vjetës, ka njerës që kanë përvoj 20 e më shumë. E këtu e kemi edhe Robin. Po, Robin. Po. E dini, besoj shikus të din. Së pari një mëngjesi edhe mirë se keni anë në qytetin e Ferizajt, edhe ju përgëzaj e dhurime hërhapjen e televizionit ATV për ne, besoj se për gjithë qytetarët e popullin e Kosovës, është një televizion shumë i mirë, është një televizion i pasqyrë, aty ku flitet që më marmenja se televizioni ATV është shiq, më të mirë. Cile ka qenë arsyeja, ma ne përja kaloja njëtës, arsyeja që ti dhe Shera, zonja Shera, keni vendosë mu këthin Kosovë nga Suedi, Norvegji e tjere tjere? Pa arsyejet janë se mërgata është, ose gurbeti, përthujmë një fjallë që kuptojnë ma shumë, qytetartë, është në, si thuj, në të brejnë bre atje, të hanë, është, ka, po. Ma mirë këto me jetu. Po, na jemi këthi në Kosovë, na jemi në Levizje, nuk jemi në Kosovë për gjithë, po e kemi mundësin të Levizmi, të shkujmë për të fëmija atje, po arsia ku ishmi na, erdhëm në vitin 2018, na ishmi këtë ndryshe, ishmi ndo këshmi së kërë plece, thash mërgata, ashtëm me punu atje, me studiu, po prapë se prapë më këthi këto, e thash na moshën e kemi madhore, jo, me thonë moshën të në kanë thonë për para, ku i ka bo 57 vjetë plak, por në pëndimi shumë tri, e këto kemi ndryshu, jemi rinu, falë, shëqëris, falë, qytetarëve të Kosovës, falë, po kë klima jo në është e bukur, besë së nga pengon kur gjo. Shka ju kështë thonë qytetarëve tash me qenë së është bëhë dhe liberalizimi edhe kritë, po luftojnë me dalja, shka ju kështë thonë, ja, me dalja, mos me dalja. Ja, të shkojnë, po klejnë, në petë. Është e drejta si cilit, nuk është fërë tragike që thëmë po ikin rinia. Gjithë njerëzit kanë leviz, dhe Gjerman shkojnë Amerikë, Amerikan shkojnë atje, Suedez shkojnë që mëllë Norvegji, dikun gjithë levizin, apo këtë, dhe nuk o tragike shkojnë i shojnë, e shojnë, a o mirë, a so mirë, po besoj se tashtë në Kosovë nuk është keqë, ka punë, veç do të me punu, më angazhu, ka, mirë është. I faleminderit shumë që ardhët. Faleminderit, ishte kënaqësi, edhe njëherë ju përgëzoj. Juve që këni gjithë këtë qytetin më të bukurin.